Shtetet e Bashkuara dhe Rusia kanë njoftuar arritjen e një marrëveshje për ndalimin e armiqësive në Siri, duke nisur nga dita e hënë. Sipas planit, qeveria siriane do t'i japë fund misioneve luftuese në zona specifike të kontrolluara nga opozita. Rusia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të themelojnë një qendër të përbashkët për të luftuar grupet xhihadiste, duke përfshirë edhe Shtetin Islamik. Njoftimi erdhi pas takimit me sekretarit amerikan të Shtetit John Kerry dhe homologu të tij rus Sergei Lavrov në Gjenevë. Sipas marrëveshjes, regjimi sirian dhe opozita duhet të përmbushin detyrimet e tyre, deklaroi Kerry në Gjenevë. We have serious conversation about it, obviously. Besojmë se ky plan do të ndihmojë në ndaljen e konfliktit dhe mund të shënojë një pikë thes në luftën civile 6 vjeçare, nëse marrëveshja zbatohet me përpikmëri nga të gjitha palët. Marrëveshja është përshëndetur nga opozita siriane e cila shpreson që nëpërmjet saj të ndalet gjakderdhja. Ekziston një skepticizëm i konsiderueshëm që në Siri mund të ketë një armë pushim të qëndrueshëm. Vendi është i përçarë prej vitesh. Rusia do që presidenti sirian Bashar al-Assad të qëndrojë në pushtet, ndërsa forcat e moderuara të opozitës dhe Turqia këngullin se nuk mund të ketë një marrëveshje tranzicioni e cila të lejojë qëndrimin e tij në pushtet për disa kohë.